Fotoja që bëri xhiron e rjetit, gruaja shtatzan e gjakosur në rënoja të spitalit në Mariupol, reagon ambasada ruse dhe hedh pretendimin, jam pamje të reme. Një blogere shtatzan e shpëtuar nga rënoja të një spitali të bombarduar në Mariupol, ka sjell në jetë fëmijën e saj. Bota u trondit këtë javë, kur bombardimet shkatëruan një spital për fëmijë duke vrarë të paktën 3 persona dhe duke plagosur shumë të tjerë. Sipas mediave të huaja, blogeria shtatzan, Mariana Podgurskaja, u fotografua gjakosur mes rënojave të zonës dhe tashmë ajo ka sjell në jetë një vajzë të vogël. Ambasada ruse në Mbretërinë e Bashkuar pretendon se bombardimi në spital ishte lajmi rem, pasi ka publikuar një foto të gruas shtatzan, e cila po postonte foto me make-up dhe ishte bukur në blogun e saj. Në një tjetër postim në Twitter, ata shtuan, është me të vërtet blogeria e bukurisë shtatzan ukrainase, postimet janë të reme. Deputetja ukrainase, Ina Sovsun, nënkryetare partisë Solos, tha, nuk është vetëm një llogari e rastësishme ose e panjohur në Twitter, është një llogari e një organizate zyrtare e cila është ambasada e Federatës Ruse dhe kjo gjë duhet të ndiqet.